tek Gzim Kelmendi nëse përdikon çanakrave pallën kalumen, nëse përdikon mua me garantu si i mund çndrimet publike, tu e marr para sut kalumen, pse po them, baj e ki problem është bëhe me besu në skenën politike, po tek Gzimi fjalë që ka thon Gzimi, tu e marr para sut kalumen kur zithera ka marr përgjegjësinë për tek Gzimi kur doni mu lidh, që s'ka me him rana lidhum stash. Por tek Gzimi është saglam, kur thot Gzimi diçka kur thot Gzimi diçka është e kryme. A u thot